Shqipëria ka fituar betejën ligjore me UEFA në gjykatën e arbitrazhit sportiv në Lozanë, duke marrë 3 pikët e ndeshjes së ndërprerë në 14 tetorin e shkuar me Serbinë. 9 muaj më vonë, ngjarja e rënde e Beogradit më në fund ka marrë zgjidhjen e duhur të mohuar në dy shkallët e drejtësisë sportive në organin më të lartë të futbollit evropian UEFA. Faktet e paraqitura në gjykatën e arbitrazhit sportiv kanë qenë të pakundërshtueshme edhe pse ishin të njëjta me ato që ishin paraqitur UEFA-s, por këta të fundit nuk i morën parasysh. E gjithë kjo pritje e gjatë për drejtësinë e munguar u shpërblye me 3 pikë, kaq të rëndësishme për ecurinë e përfaqësuese son në këtë eliminatore. Shqipëria me një ndeshje më pak në grupin e parë ndodhet tashmë në vendin e dytë me 10 pikë, ajtësa edhe Danimarka, 2 më pak se Portugalia kryesuese.